Më vjen keq, e reja njofton vetvrasjen me foto nga parmaku I dritares, ja çfarë ndodhi. Chelsea është mirë, ajo është me miqtë, na lini pak të qetë. Ky mesazh në Twitterin e Chelsea Manningu prit me mjaft dyshime nga miqtë e saj. Disa orë më vonë gjatë natës, ajo shpërndau një tjetër foto, teksa qëndronte në këmbë në parmakun e dritares së hapur. Shikimi I saj ishte I përqendruar në rrugë nga disa kate lartësi. Më vjen keq, ishte diçitura e fotos që paralajmëronte vendimin e saj të tmerrshëm për të dhënë fund jetës. Por telefonatat nga disa miq bën që ajo të ndryshoi mendjen. Fatmirësisht Chelsea shpëtoi dhe u nis për në ADN në SBA sipas mediave italiane. Chelsea Manning është një aktiviste në mediat sociale. Ajo ka tentuar dhe dy herë të jap fund jetës.